Rioj, hajde të hajde, hajde. Ish gjyqtari i apelit të Tiranës, Alaudin Malaj, është arrestuar këtë të shtunë nga policia. Ai u ndalua pas kallëzimit të bërë prej dy djemve të tij. Malaj akuzohet për dhunë në familje në mënyrë të përsëritur, kundërshtim të punonjësve të policisë, thyerje të urdhrit të mbrojtjes, si edhe dhunë në pranitë të miturve. Ish gjyqtari i apelit u shoqërua një ditë më parë nga blute e kryeqytetit në komisariatin numër 2 pas një konflikti që pati me djemtë e tij të mitur në zonën e liçenit artificial. Ndërkohë, ky është momenti kur policia ndërhyn për të evituar agravimin e situatës. Ore, kjo njënre, kjo vendim pushimi për të kaltim, o temore! Si të shiet nga pamjet, ish gjyqtari Malaj i reagon me tonet të ashpra ndërsa nuk i kursen ofendimet dhe kërcënimet në drejtim të efektivëve të policisë. Shkak për debatin brenda familjes u bë pronësia e një makine. Nën hetim gjithashtu është vënë edhe vëllai i ish gjyqtarit pasi ishte prezent gjatë konfliktit. Alaudin Malaj në muajin korrik të këtij viti dha dorëheqjen nga sistemi i drejtësisë para se t'i nënshtrohej procesit të vettingut. Malaj, i cili ka drejtuar edhe gjykatën e apelit në Tiranë në vitin 2014, u kallëzua në prokurori për pastrim parash, por çështja u pushua pas 2 muajsh, me argumentin se pretendimet e ngritura nga ILDKPI nuk përbënin vepër penale.